Plas skandali madh, Jacqueline Lekatari i del një audio nga Andreo në TikTok ku dëgjohet Jacqueline teksa thot që burri i oltës i ka bërë shantazh dhe ajo i ka thënë produksionit dhe Sara Hoxhës që burri i oltës nuk më blen dot se unë nuk jam olta. Plas një skandal i produksionit të Big Brother VIP Albania. Sigurisht që mund të themi se mendimet e opinionistëve të Big Brother VIP Albania herë pëlqehen nga familjarët e konkurentëve brenda dhe herë nuk pëlqehen. Kjo për faktin e vetëm se ato mbasin ndjehen keq kur ato sulmohen, në të drejtë apo të padrejtë. Prandaj duket se diçka e madhe ka ndodhur mes burrit të oltës dhe opinionistes Jacqueline Lekatari ku ky fundit duket se e ka kërcënuar që ajo të mos jap komente negative.